Rusia shkryu dhe fitore dhe ka mundur ma murësin me rezultatin e pastor 3-0, një takim që ka folur i gjithi për ekipin vëndas. Futbolistët e ekipit mjëzëqar kanë arritur të ashtblogon rezultatin që në fillim me 11 metrësh me antë dervishit. Fundi i pjesë së parë do t'i buzëqeshte për sëri Lushnjës. Gol i dytë çnohet nga futbolisti Metushi. Në fundin e ndeshjes do çnohet dhe një tjetër gol, ai i tripikshit. Mbat firmën e futbollistit Canka në minutën e 88. Me këtë fitore Lushnja vazhdon të kryesoj kategorinë e parë. Në takimin